Split contracts gold, active license, active gold split contract, upon cashback point guluke e kodri të kore takë. E imu hur të cashback point e shon ka euro dhe package në koro qërë shumon. Por thot, ap një gjëti 2 shopish euro gjon në e këti package kene thakën, ta hodhe 2 shopish cashback point gulu ap nër balance që ma hobe. E i gajde amra ap në këtë dekabo, ki pa bekore e package që ke kënë ben. Defio.com website e gjanë. U por ardan di ke signin bota me klik kurun e bon login kurun. Default rupe gold split dashboard kulbe. Page që scroll kore, ap një kroer gjën në upload of the package gullir e kita në ka dekhte pabe. Ap nar gjën në upojuk të package që njër bëshën kurun e bon përqë scroll bota me klik kurun. E ki window kulbe gjab me ke e kti ortoprodaner podo që ti njër bëshën kur të bolbe. Payment shoot do matër altimar gjën në upload of the roeqë. Altima token që ki njër bëshën kurar por, Baxi tik qin në dje e bon kroj përqës klik kore, shorta bolir apnar grohon gjogëta një shqit të babaj kënë thorën Gje u ndu të kole, shëti altima e poriman e bon kvarnë tër ti ka nër adres të kënjër dhe shkërbe. Gje ka në apni njërgjisht të poriman të stanën të rëmatëme transfer për të qa. Mobile application të rëmatëme apps të teke, lenden të patanor gjonë, ti ka në tër adres e të QR code të shëbe o paullë gjabë. Orto prodan për të hole, njërgjisht të vare të proje gjojnë një poriman të patane. Apnar skrine dhe kano shotik poriman të patan dhe akore. Payment big up të rmatë me notification në rgjone o pika korun. Prostu të fojë geqë, ap një shofol për me cashback point gullo shoho, split contract gold kineqë. Orto prodan për pore, ap një dhekte pabend gje gold split license bë bëharër vijgjë të rmanë gulli uri borgjë të fojë geqë. E që në o apni amarë që këtër matë me kontrakt të ishqit e orto përdanër package bulo dhe këte parbe. Package ke nërë por apni shojnë kri o bëbe automatic cashback point o pëbe. E që kënë ishqit të bëbe konform për të hole apni altimacashback.com apnar bëk të këtë account të gjanë e bon klogin kurun. Apni dhe këte pëbe në gjë mull skrin e vegjit të cashback point të shonka e këtë ke e kërë shumot të lukroj kri të package në mull lëdam brit di page. Apni obi lon bëj shate shate altima store orto të cashback point gulli ke bëj kër të parbe. Apnar gjodi kono të rodër prosto të takit të hollë onë gruho kore a madrë help center shohaj të rkimër shate gjoga gjok kurun e bon amra apna ke shaha gjokor të pere kushe obo amra apnar gjëndi shofol ka që kamë në korqit.